lufta prej më shumë se 2 vitesh mes Rusisë dhe Ukrainës nuk po zhvillohet vetëm në territorin e kësaj të fundit. Ukraina e ka zhvendosur luftën brenda Rusisë ditët e fundit dhe presidenti Ukraina Zelenski konfirmoi lëvizjet e ushtrisë së tij për ta çuar luftën në territorin e agresorit. Sulmi i Ukrainas mbi Rusinë më i madhi nga një forcë e huaj që nga lufta e dytë botërore ka ndryshuar rrjedhën e luftës në lindje të Evropës. Me Ledion Krisafin, ekspert të marrëdhënieve ndërkombëtare, do ta analizojmë zhvillimet e fundit të kësaj lufte. Ledion, mirë se erdhe, falënderi, si gjithmonë kënaqësi që ta shpjegojmë edhe për shikuesit që na ndjekin se si po zhvillohet lufta në terren, nga territori Ukrainas tashmë në territori rus, për ta kuptuar deri ku kanë deportuar forcat ukrainase. Ajo që bëri Ukraina është si mori një pjesë të forcave nga fronti i Donbasit, që është këtu poshtë, dhe çojnë në frontin e Kurskit në veri. Sumi është bërë pikërisht nga rajoni Sumit drejt Kurskut. Është zona, le të themi, që ishte më pak e mbrojtur nga ana e rusëve. Ka pasur disa raste që le të themi kanë bërë disa sondazhe, le të themi, në teren ku janë përpjekur të futen në disa zona të caktuara të Rusisë, dhe kjo duket se ishte zona më, le të themi, më e lehtë për të futur në Rusi. Pjesa me ngjyrën vjollcë është zona që për momentin tashmë ushtria Ukrainës ka pushtuar, megjithëse në këtë rast duhet jemi të, le të themi, të kujdesshëm kur themi të pushtuar, sepse nuk ka pushtim në kuptimin mirëfit fjalës të terrenit. Atë janë aty, janë vendosur aty. Janë të pranishëm në atë territor, sepse forcat ukrainase lëvizin nga një territor nga një fshat në tjetër, pra është një forcë shumë e vogël. Dhe një nga arsyet pse ishte kaq e befasishme dhe ishte kaq suksesshme ditët e para, ishte pikërisht fakti që ishte një forcë e vogël, sepse në supozohet që në kufin në momentin që ka kaluar në zonën e Kursit kanë qenë rreth 1000 forca Ukrainës, dhe dronët rusë që patrullojnë, le të themi, gjithë kufirin mes dy vendeve, i kishin parë forca të tilla, por i kishin ndërsuar. Me idenë që një forcë që është 1000 veta nuk mund të kalojë kufirin dhe përjetë sulmoj Rusin drejt për drejt. Por nëse do të kishte qenë një forcë e madhe, tipit 20-30 mijë veta, atëherë do të pothuajse kishte qenë një reagim tjetër. Ky ishte çelësi i suksesit të Ukrainës në ditët e para. Që do të thotë kanë arritur Kursku. Tani kjo është harta e madhe dhe tregon më mirë zonën e vogël në të cilën ndodhet popullsi ushtria Ukrainës në këtë moment. Ushtria Ukrainës. Qyteti Kursku dhe gjithësh rajoni i Kurskut. Interesante është që midis Surgjës, që është qyteti i parë që kontrollon pjesërisht Ukraina dhe Kurskut, në zonën pikërisht këtu gjendet një central bërthamor, që është centrali bërthamor i mos gaboj dytë ose tretë më i madh në Rusi dhe është një nga më të mëdhenjtë në botë. Dhe duket se pak një prej qëllimeve të ushtrisë ukrainase ka qenë kapja centrali bërthamor që ndodhet diku këtu në këtë zonë këtu. Por për momentin e parë në pamjet të madhe, domethënë kjo është zona me vjollcë që kontrollon ushtarët ukrainas brenda Rusisë. E pa në këtë këndvështrim, pra është e vogël si zonë, vetë fjalë për rreth 450 hapësirën e Rusisë. Është gigante, pra është një pikë. Bet fjalë për rreth 450 kilometër katror. Për shembull, nëse e krahasojmë hapësirën që ka pushtuar territorin që ka pushtuar Rusia në Ukrainë, që bashkë me Krimenën është rreth 120.000 kilometër katror, pra kjo është një pikë e vogël, themi, është 450 kilometër katror. Mirë, ne do të kalojmë tek grafika tjetër për ta shpjeguar më në detaj, por doja diçka Ledion. Ky ishte një strategji e paralajmëruar, ishte e papritur, e beft, ishte fshehtë. Si janë informacionet që vinë edhe nga mediat? Ukraina si të mësuar nga kundërofensiva që bën vitin e kaluar. Pse vitin e kaluar bën një kundërofensiv që dështoi totalisht dhe kur bën kundërofensivin kishin 7 muaj që thoshën ta bën kundërofensiv. Dhe kur ke 7 muaj që thua këtë gjë, normalisht që armiku ka ose kundërshtari ka 7 muaj kohë për të përgatitur për një gjë të tillë. Çelësi i suksesit në këtë rast është befasia. Pra askush nuk e priste që Ukraina do bënte diçka të tillë. Madje supozohet që as perëndimor nuk e dini të bënte diçka të tillë. Unë kam përshtymin sa më thellë futet Ukraina në Rusi, aq më të shqetësuar janë perëndimorët. Edhe pse Putin ka thënë që për mendimin e perëndimit. Sigurisht është pjesë e propagandës narrativës ruse diçka të tillë, po nuk është Putin, nuk është Zelenski, po është perëndimi. Një prej gjërave që perëndimi ka ndaluar Ukrainën të bëjë këto 2 vite gjysmë është të bëjë pikërisht këtë gjë. Pra të mos sulmoj drejt për drejt Rusinë, sepse perëndimi i trembet një përgjigje shumë të fortë, shumë të madhe nga Rusia. Prandaj thashë që sa më thellë futet Ukraina brenda Rusisë, aq më të shqetësuar, le të themi, do jenë perëndimorët në bazë të asaj që ka mund të bëjë sekondë përgjigje Rusia. Kjo harta jep më me detaje situatën në terren, vija me të kuqe është vija kufitare mes Rusisë dhe Ukrainës dhe tregon zonën të cilat për momentin që janë me blu në këtë rast, janë të kontrolluara nga... Ajo pika e vogël që thamë. Pika e vogël që duket më e madhe, sigurisht, e parë në detaje, janë pikat
cilat kontrollohen nga ushtria Ukrainase, nëse zonat e tilla janë zonat cilat supozohet të jenë duke luftuar për momentin. Megjithse shefi i shtabit ose komandanti i përgjithshëm Ukrainas tha që janë 74 fshatra dhe qytetë, pamjet satelitore tregojnë që nuk është numër kaq i madh, është një numër më i vogël. Madje disa prej tyre janë humbur, sëmo zonat që kanë qenë këtu në veri janë rimarrë nga ushtria ruse për momentin. Një gjë interesante që kemi parë është që Rusia nuk po bombardon fshatrat e veta, nuk po bombardon as rrugët e veta, po bombardon drejt për drejt tanket ose kolonat armatosura ukrainese. Pra po mundohet ta themi të shmangi bombardimin drejt për drejt të qyteteve. Madje edhe Ukraina, si ku shikonin sot po shifë videot nga Rusia, po çuditeshin nga rrugët. Pra nuk lidheshin, nuk kishin të njëjtën nivel me rrugët e Ukrainës që ishin bombarduara. Aty rrugët ishin paprekura, pavarësisht se kishte një javë që po bëi luftime në nivel Lidion, kur the pak më herët që ishte befasi i gjeti të papërgatitur kjo ushtrinë ruse, po të kemi parasysh që pjesa më e madhe tyre ndodhet në territorin Ukrainas për të luftuar? E gjeti papërgatitur sepse nuk priste një sum të tillë në një zonë të tillë. Pra Ukraina ka disa muaj që përpiqet të kalojë kufirin. E ka kaluar më shumë në zonën e Belgorodit, që është diku këtu poshtë, zona e Belgorodit, me cilën siç duket ushtria ruse ka fortifikuar mirë dhe është e vështirë për të kaluar. Dhe nuk e mendoni që mund të kalonte në zonën e Kurskut, që është në përballë me Sumin nga ana e Ukrainës. Këtu shohim edhe prapë me detaje, dhe kjo është zona që është ka kontrollin e ushtrisë Ukrainës në momentin, sa zonat me Siriet e Bardh, janë zonën cilën po lufton për momentin ushtria ukrainase me ushtrinë ruse. Këtu është qyteti i parë, le të themi, i rëndësishëm i zonës, quhet qyteti Sudja. Për momentin ushtria ukrainase ka marrë vetëm pjesën perëndimore të qytetit, ndërkohë që nuk ka marrë pjesën lindore dhe një herë është për të kuptuar qartësisht është që ushtria ukrainase nuk ka pushtuar kuptimin e fit fjalës. Pra janë grupe të vogla ushtarë që kalojnë nga një shpinë tjetër, nga një fshat në tjetrin, mund të jenë 5 ose 6 ushtarë që kalojnë në një fshat. E lënë fshatin pastaj kalojnë në një tjetër. Po që nuk kupton që e kanë në kontrol zonën, apo që është përpiqet të bëj Ukraina për momentin, është të krijojë fortifikime. Pra në gjithë linjën që shohim këtu që është me të vërtetë, po mundohet të bëj fortifikime. Sepse duke fortifikuar, do të thotë që mund ta ketë territorin në zotërim. Dhe diku këtu lart, shumë të kjo zona këtu, është pikërisht ajo që thash që është centrali bërthamor i Kurskut, që mund të ketë qenë një prej objektivave të ushtrisë ukrainase për të marrë në zotërim, sepse nëse merr në zotërim centrali i Kurskut, do të ishte një lloj mjeti i rëndësishëm, le të themi, shkëmbimi me Putinin. Pak më herët Ledion thënë që kjo është një strategji për të cilën perëndimi NATO nuk kishin në DNA. U mendoj që nuk kishin DNA-n për në këtë rast. Dhe nuk do ta lejonin? Sepse nuk do ta lejonin diçka të tillë, sepse perëndimi trembet rrethemi reagimit të Rusisë. Tani është hera e parë që nga 22 qershori 41-shit, kur Gjermania naziste sulmoi Rusinë, që një vend sulmon me kaq forca dhe pushton Rusinë. Pra është hera e parë. Dhe në doktrinën ushtarake ruse thuhet që e vetmi moment kur ushtria ose Rusia mund të përdorë armët bërthamore është kur sulmohet drejt për drejt Rusia. Pra Rusia sulmohet drejt për drejt, por nuk kanë përdorur armë bërthamore. Dhe perëndimi një prej arsyeve pse ka ndaluar gjithmonë Ukrainën të sulmohet drejt për drejt Rusinë, ka qenë pikërisht nga Afrika se Rusia mund të përdorë armët bërthamore. Në këtë rast nuk kanë përdorur, sigurisht nuk kanë ndërmend të përdorin armë bërthamore, sepse Putin dhe rusët mendojnë që mund ta kontrollojnë brenda disa javësh situatën në zonën e Kurskut, por kanë dhe një interes drejt për drejt rusët, sepse thashin në fillim që ushtria ukrainase ka hequr nga rajoni Donbasin, në cilin po luftohet dhe është në situatë shumë të keqe, ka hequr ushtar. Pra në një mënyrë Rusisi vjen mirë pra aq kohë sa Ukraina heq ushtar nga zona e Donbasit për të çuar në zonën e Kurskut, ku Rusia ka le të themi superioritet ajror dhe një pjesë e madhe ushtarëve janë vrarë Ukrainës. Tanket, makinat e blinduara janë goditur nga ajri, nga raketa ose nga dron. Pra në një mënyrë është një lloj basti madh që ka bërë Zelenski. Ka hequr një pjesë trupave nga zona më e vështirë që ndodhet për të bërë një bazë tjetër nga në zonën e Kurskut. Po kjo a mund të ketë një efekt bumerang tek vetë Zelenskit e vetë Ukraina, që do të thotë që Vladimir Putin po le të themi ushtria ruse po përpiqet të fitojë kohë për ta zënë një moment të vështirë dhe për të depërtuar më në thellësi brenda Ukrainës? Shko ka një gjë që dhe linjat e logjistike në raste të tilla luftimesh janë shumë të rëndësishme. Për shembull, nëse kalojmë tek harta më përpara, nëse kalojmë regjistrat e harta më përpara,
Po, do shohim që zakonisht këtu është kufiri mes Ukrainës dhe Rusisë. Dhe sa më thellë futet ushtarët e Ukrainës në brenda Rusisë, aq më të mëdha do të jenë linjat logjistike të furnizimit me ushqime, me ujë, me armatime me Ukrainën. Dhe zakonisht në gjitha teoritë ushtarake, sa më thellë të futesh, domethënë aq më larg ti jesh me burimet e tua të furnizimit, aq më të vështirë ke. Pra, nuk do të thotë që sa më thellë të futet Ukraina brenda do të jetë më suksesshme. Mund ta ketë kundërtën, pra mund të ketë më vështirë. Mos po kërkon këtë Putin? Nuk besoj që mund të kërkojnë këtë Putin, sepse për Putin ky është një problem shumë i madh, fakti që ushtria e Ukrainës është futur brenda Rusisë dhe ka marrë nën kontroll disa fshatra, por në momentin që ndodhet këtu, edhe shërbimet inteligjente perëndimore kanë paralajmëruar Ukrainën që të ketë kujdes mos futet shumë thellë në Rusi. Kjo është arsyeja kryesore për çështjen e logjistikës, pra nuk është kaq lehtë furnizosh një ushtri që është, për shembull, Suxha që është këtu, është vetëm 9 kilometra nga kufiri. Dhe 9 kilometra mund ta furnizosh fare mirë një ushtri dhe një me ushqime, me pije, me furnizime, por në momentin që shkon 200 kilometra për shembull, është më vështirë. Linja e furnizimit është shumë e madhe dhe shumë e vështirë. Dhe në 200 kilometra e ke shumë të vështirë ta furnizosh sepse do bombardohet ajo linjë. Komunikimin, pra. Atëre, Ledion, kjo kundër ofensiv e Zelenskit për të depërtuar në territorin rus, a mund ta egërsoj Vladimir Putin për të ndryshuar të rësisht strategjin e tanishme? Një dhe është kjo frika e NATO-s dhe shtetëve të bashkurat Amerikës? Ka pasur shumë linja të kuqe Rusia dhe mësot, si e janë kaluar e fështë të gjitha. Kjo është linja fund dhe kuqe, që ka sulmuar dhe për drejtë Rusia dhe nuk ka ndodhë i gjë. Edhe unë ka pështymin që ka dy arsye. Pare, sepse Putin mendojnë që luftën është duke fituar në teren. Pra nuk ka nevoj të bëj veprime të nxituara, të shkujdesura, si thua, të dalë nga kontrolli i vet dhe i natyrës së tij të ftohtë shumë përgjithësi dhe në momentin që ai mendon që luftën e ka është duke fituar në teren. Dhe kjo është arsye kryesore sigurisht që le të themi ka kufizuar për momentin Rusinë. Një prej gjërave që mund dyshoj dhe që Putin e tha në konferencën që bëri dje mos gaboj, është që nuk mund të ketë më bisedime tha me njerëz që sulmojnë Rusinë në rastin civil. Pra në farë mënyra e hoqi nga tavolina mundësinë e bisedimeve me ukrainasit pak në të ardhmen e afërt. Dhe kjo është ndryshimi i madh që mund të bëj, që edhe në sytë e rusëve për shkakun si tani po vuajnë sulmin Ukrainës, për ta Ukraina është një armik. Nëse më parë lufta ishte e largët, ishte pasi kaloi kufirin dhe nuk e shihnin Ukrainën drejtpërdrejtësin e kërcënimit, tani e shohin drejtpërdrejtësin e kërcënimit. Dhe vetë ndoshta nuk mendoj që mund të ulen tavolinë me ukrainasit për të arritur një marrëveshje paqe. Por ka dhe një zhvillim tjetër shumë të rëndësishëm në Ukrainë, që fësa shkojmë të harta e fundit, që ishte harta e kuqe, është në zonën e Donbasit. Po, në zonën e Donbasit, thashë që ushtria Ukrainës e ka hequr ushtar nga zonën e Donbasit. Dhe në zonën e Donbasit, që është pikërisht këtë zonë këtu ku po luftohet ditë të fundit, gjithë fortifikimet Ukrainës e kanë qenë që nga vitit 2014, janë thyër, kanë rënë. Dhe qyteti që është këtu, qyteti Pokrovskut, është për momentin është rreth 12 km nga ushtria ruse. Dhe nga qyteti Pokrovskut është në kufi me linjën administrative të Donjeckut. Para 3 muaj, nëse do mendonim që rusët mund të arrinë linjën administrative të Donjeckut, ishte e pabesueshme. Por kanë arritur të thyen gjithë linjat fortifikimeve Ukrainës që ka vitin 2014 dhe kanë përparuar shumë siç apritej. Pra ky është basti i madh që ka bërë Zelenski, ka hequr ushtarë nga një zonë që është duke humbur me shpejtësi dhe ka çuar për të bërë një bas shumë të madh për të futet në apo rrezikon Zelenski se Zelenski e di që nuk e ka logjistikën të mjaftueshme për të depërtuar dhe më shumë. Apo rrezikon Zelenski me këtë strategji? Media gjermane kishte një gjë interesante, tha që ky mund të jetë fillimi i fundit të Ukrainës. Pra nëse mund të duket sikur kishte sukses ditët e para, po ky vërtet mund të jetë fillimi i fundit të Ukrainës, sepse mundësitë njerëzore të Ukrainës janë shumë të pakta. Ai po shohim pikërisht në këtë hartën këtu është që Ukraina nuk ka më fuqi të mbaj linjën e frontit brenda Ukrainës. Pra prandaj thashë është një bazë shumë e madhe, ai mund të fitojë shumë nëse territorin e merr nën kontroll, brenda Rusisë, pra nëse mban territorin, gjë që është shumë e vështirë ta mbaj, dhe mund ta shërbejë një lloj shkëmbimi në tavolinë me Rusinë kur të ulet për bisedimet e paqe, pra në kuptimin që unë t'i jap kurs ku ti më jep diçka tjetër, pra si një mjet shkëmbimi, por burimet njerëzore që ka janë shumë të pakta. Pra nuk mund të mbajë të gjitha frontet njëkohësisht Ukraina dhe kjo duket fare çfarë pikërisht kjo harta. Thash para një muaji kjo harta, nëse hapin hartë ka qenë diku këtu. Pra një muaj ka ecur kaq, apo i afrohet për 12 kilometra qyteti Pokrovskit, që është në kufin në linjën administrative të Donjeckut. Gjë që është një përparim shumë i madh rus brenda pak javësh, gjë që nuk ndodh sa vitin e kaluar, ishte pa imagjinueshme ndodhte diçka e tillë. Prandaj thashë është një bazë shumë i madh për ashtu ta pikrisht ka kërkonte këtë Zelenski që të frenonte deportimin më në brenda të rusëve. Ideja ka qenë për
ideja ka qenë për të krijuar kaos, për të poshtruar Putinin, për të detyruar Rusinë të heqë ushtarë nga Ukraina dhe të çojë në Kursk, gjë që nuk ka ndodhur për momentin. Pra, pak në pamje satelitore tregojnë që Rusia nuk ka hequr asnjë ushtar nga Ukraina për të çuar në zonën e Kursk. Vetëm Zelenski ka hequr nga zona e Donbasit. Nga zona, sepse Zelenski aq ka. Ndërkohë që ushtarët rus që po luftojnë në zonën e Kurskut për momentin janë marrë nga Bielorusia dhe nga zonat e tjera të Rusisë. Pra nuk është hequr askush nga Ukraina. Prandaj thashë është një bast i madh për Zelenski që për momentin ideja e gjithë analistëve dhe perëndimorë që janë pro Ukrainës është që suksesat ditëve të para mund të jenë shumë të shkurtra, por në një nivel afatgjatë, le të themi ose afatmesë për disa javë, do ketë shumë të vështirë të mbaj luftë deshe, luftë do të kesh, ka thënë ndër të tjera Zelenski, por do përfundoj kjo strategji e tij në një lloj çmendurie, pra do të quhet do përfundoj deri tek çmenduria e Zelenskit. Shko, ideja është e zgjuar pa diskutim në raste të tilla, sepse dikush që po të vjen pushtosh, më mirë ta çosh luftën në kaun tjetër, në shpinën e tij dhe të le themi ta bësh një luftë totale në këtë rast. Dhe sidomos në ditët e para kanë pasur goxha sukses, por pas 2-3 ditëve të para ofensiva në farë mënyrë ka ngecur. Pra kanë pasur vështirësi të kalojnë më tej. Në farë mënyrë ka pishur imazhin e Putinit brenda Rusisë, sepse një prej kontratave që ai ka bërë me popullin rus ka qenë që unë ju jap siguri, ju më jepni pushtetin. Po që dhe siguria ka ikur tashmë, nuk është mas siguri e tillë. Dhe po të shohim për shembull thash brenda zonës së Kurskut, një prej gjërave që po mundohet të shmangë ushtria ruse është të mos bombardojë qytetet. Mos bombardojë fshatat e vet. Sepse vet Putin nuk mund të dalë para popullit thotë që po bombardojë qytetet tona ose fshatat tona. Pra gjithë sulmet kanë qenë në rrugë të tilla, ose drejt objektiva, drejt për drejt Ukrainës. Informacionet tregojnë që dhe ushtria ukrainase që është futur brenda Kursut ka pasur humbje shumë të mëdha. Deri tani siç edhe videot tregojnë nga ata 1000 ushtarë, një pjesë e konsiderueshme e tyre kanë humbur jetën, një pjesë janë kthyer sot pashë ishin kthyer në Ukrainë dhe po zvendçoheshin me ushtarë të tjerë. Pra për momentin duket se Rusia ka arritur ta ndali, le të themi, ofensivën ukrainase në ato zona që ishte në ditët e para. Ka mbështetje brenda Ukrainës Zelenski, sepse e tham pak më herët, një strategji e pa konsultuar, e beft, e pa pritur, e pa konsultuar dhe me NATO-n. E ka mbështetjen brenda në Ukrainë? Shkoj, Ukraina është një situatë të tillë që duhet provojë çdo gjë. Pra në vend që të ri në vend të presi humbjen, mund provoj çdo gjë për të shmangur humbjen në këtë rast. Shumë varet, le të themi, nga rezultati i ofensivës. Nëse do ketë sukses dhe ofensiva vazhdon më tej, futet më thellë brenda Rusisë, pushton territorin ku tinë me fill të fjalës, krijon fortifikime të tjera, sigurisht do ishte një veprim, le të themi, një aksion gjenial në këtë rast brenda Ukrainës. Por nëse gjithë ushtarët ukrainë aty humbasin jetën dhe nuk ka asnjë lloj suksesi dhe ndërkohë që në frontet brenda Ukrainës vazhdon të humbas territor, atë do ishte një gabim shumë i madh. Pra në varet se do jetë rezultati pas disa javësh, dhe këtë do ta shohim pas është ende herë për ta parë rezultatin në këtë rast. Po, dhe pritshmëritë si janë, ndoshta për ta përfunduar e analistëve ata të cilët e njohin shumë mirë dhe ndjekin hap pas hapi gjithçka ndodh. Është shumë e vështirë që Ukraina, le të themi, të vazhdojë këtë lloj ofensive brenda Rusisë. Sepse nuk ka mundësi të thasë një zorë. Kam shtypjen që ushtria ruse do e tërheqë drejt te kufiri, pra do zbrapsi ofensivën ukrainase deri në kufit shtetëror midis Ukrainës dhe Rusisë. Dhe aty do përfundojë ofensiva. Pra është shumë e vështirë që Ukraina të vazhdojë të luftojë brenda Rusisë për mungesë logjistike, mungesë njerëzish, mungesë mjetesh, pra i duhet të heqë ushtarë të tjerë nga zona të tjera për të vazhduar për të futur brenda Rusisë. Pra nëse do kishte ushtarë me tepri, le të themi, ishte një gjë shumë logjikshme për ta bërë. Pra momentin që je duke humbur teren në zona të tjera dhe të heqë ushtarë nga ato zona ti çosh për bërë një aventurë të tillë është pak e vështirë dhe kjo është arsye pse edhe shumë analistë që njohin shumë mirë Ukrainën dhe Rusinë dhe që janë perëndimor madje pro Ukrainasit janë, le të themi, të habitur dhe të çuditur nga kjo që ka ndodhur, presin rezultatin deri në fund. Pra Zelenski ka bërë një bast të madh. Në fund ose del si një ide gjeniale ose del si një ide totalisht e gabuar që mund të mbasë çdo gjë. Ka patur ndonjë kërcënim të fortë nga Putin? Jo, nuk ka pasur. Me idenë që me këtë që më bot do ta shihni fundin. Nuk ka pasur kërcënim nga Putin. Thashë vetëm gjë që ka kërcënuar është nuk klasim më, nuk kam lloj asnjë diskutimi me ushtrinë ukrainase që vrasin civil në raste të tilla. Ata mendojnë që do të ketë një përgjigje nga Rusia në ditën e vazhdim, që mund të jetë një sulm i madh ajror mbi Ukrainë. Ka informacione që Rusia mund të bëjë edhe një sulm të madh brenda Kurskut për të liruar territoret e pushtuara nga Ukraina, por ka diçka që për Rusinë është e rëndësishme ta, si thua, ta kufizojë ofensivën ukrainase aty brenda. Pra sepse thashë sa më shumë ushtar Zelenski heq nga frontet e tjera dhe i çon në Kursk, aq më mirë është për Rusinë. Nëse e mban ofensivën aty. Pa. Nëse ofensiva del jashtë kufirit, pastaj është situatë krejt tjetër. Por për momentin duket se Rusia ka arritur ta ndalë dhe ta kontrollojë ofensivën
qendrën në Ukrainës. Lidion, falenderoj shumë për gjithë analizën që bëmë së bashku lidhur me zhvillimet në terren, si po zhvillohet lufta tashmë në territorin rusë.